Të nderuar shikues, ky është Ditari orës 13 dhe në minutat në vijim do të ndiqni. Gramoz Ruçi zyrtarizon orën 10 për seancë plenare të së martës, paralelisht edhe protesta e opozitës tek parlamenti. Policia paralajmëroi që të mos protestonte, PD tregon ligjin. Pas 4 kandidatëve të LSI-s, edhe Lefter Maliqi pritet të marrë mandatin e deputetit, dorëzon në KQZ formularin e aplikimit në seancën e nesërme parlamentare, pritet të bëhet edhe betimi i deputetëve të rinj. Dy ditë pas vetë dorëzimit për vrasjen e ndodhur në blok, gjykata la të lirë Ervin Matën, 31 vjeçari, dëshmoi para grupit hetimor se nuk kishte lidhje me vrasjen dhe se ishte larguar sapo dëgjoi të shtënat. Të nderuar shikues, pas pak do të jemi drejt për drejt me gazetarët tona nga tereni, të cilat po na presin për lidhje direkte. Është Marcela Karapanço dhe Elona Gjylmi, të cilat do të na sjellin të rejat dhe detajet e fundit. E diel historike për shqiptarët në komunën e Tuzit në Maltëzi, pas 62 vitesh, ata do të qeverisin të pavarur nga Podgorica zyrtare. Koalicioni Malësia na bashkon fitoi bindshëm zgjedhjet me rreth 50% të votave. Tornado të fuqishme goditën shtetin Alabamës duke shkaktuar të paktën 23 viktima. Tornado pati edhe në Georgia e Florida. Autoritetet paralajmërojnë për rritje të bilancit dhe flasin për dëme katastrofike. Reagon Federata Shqiptare e Futbollit për dhunën në ndeshjen e Superligës Kamza Laçi. Sekretari i përgjithshëm Ilir Shulku akuzoi policinë për sjellje selektive ndaj klubeve. Reagim edhe nga shoqata arbitrave. Të nderuar shikues, ju përshëndes, por i takohemi me Ditari në orës 13 drejt për drejt nga ekrani A2 CNN. Do të ndalemi tek të rejat dhe informacionet e fundit nga aktualiteti në vend. Dhoma penale e gjykatës Tiranës liroi Ervin Matën, 31 vjeçari i vetë dorëzuar 2 ditë më parë në polici për vrasjen e 4 tetorit në zonën e ish-bllokut. Për Matën u caktua detyrim paraqitje. I riu thanë policisë se për ngjarjen nuk ishte dieni dhe se vetë ai nuk ishte qelluar në asnjë moment me armë. Gjatë dëshmisë së dhënë para oficerëve, Mata tha se ishte larguar nga lokali Monopol sapo kishte dëgjuar të shtënat. Në ngjarjen e 4 tetorit të vitit të kaluar, mbeti i vrarë Fabian Gaxha dhe u plagos Ervis Martinaj. I shpallur në kërkim për vrasjen është edhe ish komando Merviol Billo. Java që kaloi u mbyll me një vendim të kolegjit të apelimit me përjashtimin nga sistemi të Antoneta Sevdarit, antare e Këshillit të Lartë të Prokurorisë. Jehona në rjet për këtë vendim ishte i lartë dhe vendimi gjerësisht i kritikuar nga kolegët, media, por edhe familjarët e saj. Por ndërkohë, 3 antarë të tjerë të Këshillit të Lartë të Prokurorisë nuk e kanë kaluar ende sitën, ndërsa juristët thonë flasin për kalimin në kolaps edhe të organit kryesor të drejtësisë, prej nga pritet të burojnë edhe SPAK dhe Byroja Kombëtare e Hetimit. Ju risjellim edhe një herë në vëmendje çfarë kanë thënë ata, të cilët janë rikthyer në studio. Me juristin Eduard Halimi do të rikthehemi pas pak për të marrë dhe vendimin e tij për stadin aktual ku gjendet reforma në drejtësi. Ndjekim prononcimet dhe rikthehemi pas pak. Institucionet e reja të drejtësisë që janë produkti reformës janë të vënuara, ose në pamundësi për të ushtruar funksionin për të cilën e ngritur. Pas vendimit të kolegjit të posaçëm të apelimit për shkarkimin e prokurores Antoneta Sevdari, sot jemi para zvoglimit numerik të antarëve të KLP-s nga radhët e prokurorëve. Konstitucionalisti Sokol Azizaj parashikon të tjera shkarkimi nga radhët e antarëve të KLP-s. Për shkak të ankimeve të Komisionit Publik dhe edhe njëjti rezultat. Kjo më jep mesazhin e qartë që organet e drejtësisë që është SPAK-u dhe produktet e tjera që vijnë për shkak të KLP-s do vënë ose në pafundësi për të zgjidhur ose në pamundësi për të funksionuar. 3 prokuror karriere, antar të KLP-s, pritet të përballen me kolegjin e posaçëm të apelimit.
Gent Osmani, Bendo Lapi dhe Besnik Cani janë konstatuar në shkelje duke vënë në pikpyetje vazhdimsinë e detyrë. Avokati Lad Meça thotë se nuk ka shpresa për një sistem të pavarur. Për momentin sistemi i drejtësisë është në kolaps të plot. Shpresa për një sistem të pavarur Në Shqipëri është e vakët. është shumë e vakët. Në momentin që të zgjedhurit nga mbledhja e përgjithshme e prokurorëve largohen, KLP shkon në mos funksionimin me 7 vota të prokurorëve. Sipas Sokolazizajt, procesi verifikimit të subjekteve të rivlerësimit është zgjedhur me 2 standarda. Dhe një parashikim për kolegjon, do të jetë i njëjti fat mendoni? Konstatoj që të gjithë ata që kanë shprehur vullnetin në përkrahje të reformës së drejtësisë duke vendosur veten e tyre për të qenë antarë të kolegjisë së KLP-s janë të riskuar për të mos qenë jo vetëm antar, por dhe pjesë aktive e gjyqësorit dhe prokurorisë. Që s'do jenë më. Por në fakt, deputeti i parë që la mandatin nga Partia Demokratike ishte Eduard Halimi dhe kjo ndodhi një vit më parë duke mos i rezistuar një projekti serioz që e riktheu atë në fushën e tij, atë të drejtësisë. Zoti Halimi është tashmë në studio pikërisht për të folur për reformën në drejtësi dhe stadin ku ndodhet aktualisht. Zoti Halimi, mirëdita dhe mirë se vini. Mirëdita. Do të bëjmë një bilans të shpejt. Procesi vettingut e dim që tashmë po vjen. Gjykata kushtetuese ka rënë, ajo e lartë është jo funksionale, pritet një kolaps edhe për apelin, ndërkohë janë ngritur KLG dhe KLP. Çfarë mund të themi për stadin ku ndodhet aktualisht kaq shumë e përfolura reformën në drejtësi? Besoj unë dhe ish bashkëpunëtorët e mi kemi qenë të qartë që në fillim se ku do shkonte reforma në drejtësi në këtë stad që do të vinte, megjithatë janë 3 komponentë të cilët ndoshta nuk i kishim parashikuar në stadin që ndodhet. Ishte parashikuar që do ndodhte kjo me gjykatën kushtetuese, por nuk ishte parashikuar ose ishte e paimagjinueshme që do kishim një vakancë kaq të gjatë në gjykatën kushtetuese. Pra kemi gati një vit që nuk kemi gjykatë kushtetuese dhe akoma nuk kemi një datë se kur do krijohet gjykata kushtetuese. Kjo ishte ndoshta e paparashikuar apo e paimagjinueshme. Nuk kemi akoma një gjykatë lart dhe gjykata e lartë ka që nga shtatori që nuk funksionon më, pra nuk japin asnjë vendim. Dhe akoma nuk kemi një datë se kur do të krijohet gjykata e lartë. Kujtojmë se për gjykatën e lartë sot janë rreth 40.000 dosje, çdo muaj vijnë nga 2 deri në 3.000 dosje nga rrethet, që do të thotë se në diku nga qershori i vitit të ardhshëm do jenë rreth 50.000 dosje. Dhe në qoftë se do të krijohet në qershor kjo gjykatë, pra me 19 antarë të gjykatës së lartë, atëherë çdo qytetari apo çdo kompanie do t'i duhet të paktën 7 vjet që të marrë një vendim nga gjykata e lartë. Po ashtu një element i tretë që nuk ishte imagjinuar është mungesa totale e llogaridhënies që kanë gjyqtarët sot. Pra, prej më shumë se gati 8 muajsh, gjyqtarët e shkallës së parë dhe të apelit nuk japin llogari askujt për vendimet që ata japin. Pse ndodh kjo? Nuk kanë ku të japin llogari apo nuk ju mungojnë kërkohet? Institucionet. Pra mungojnë institucionet. Ministria e Drejtësisë e ka të pamundur që të bëjë inspektime, pra inspektimet nuk i bën më Ministria e Drejtësisë. Këshilli i Lartë Gjyqësor që është krijuar e ka të pamundur ligjërisht që të bëjë inspektime, po kështu edhe Prokuroria e Përgjithshme e ka të pamundur që të bëjë inspektime, pasi inspektime duhet i bëj Inspektoriati i Lartë i Drejtësisë, i cili akoma nuk dihet se kur do të krijohet. Pra, para 3 ditësh është hapur gara për inspektorin e përgjithshëm të Këshillit të ILD-s, pra, dhe kjo garë do të vijojë ndoshta disa javë, më pas do të ketë të paktën 5 kandidatë, këta 5 kandidatë do t'i nënshtrohen vettingut, nëse do të dalin mirë nga vettingu, do t'i propozohen parlamentit, i cili do të zgjedhë edhe inspektorin e lartë, që pastaj ai të fillojë të bëjë inspektime, që pastaj ai të çojë në KLG dhe KLP për ndëshkim gjyqtarë dhe prokurorët. Dhe kjo është shumë e rëndë për faktin se sot gjyqtarët po japin vendime të shmendurira. Pra, duke janë shumë pikpyetje edhe në këtë etapë të rëndësishme. Duket se zoti Halimi sikur shumë hallka të sistemit të drejtësisë aktualisht nuk po funksionojnë. Jo, po ju them që gjykata e kushtetues nuk funksionon, pra. Do është fakt që nuk funksionon fare, se s'ka gjyqtar. Gjykata e lartë nuk funksionon, ndërsa shkalla e parë dhe apelit janë jashtë kontrollit. Nuk i kontrollon njeriu. Janë pa llogaridhënie, le ta themi. Zero. Kjo ishte pa imagjinueshme që do ndodhte për kaq gjatë, që do ndodhte, ishte parashikuar që do ndodhte, por tani ata janë jashtë kontrollit. Pra askush nuk i kontrollon. Japin vendime qoftë penale, qoftë civile,
kundër individëve, kundër të drejtave, kundër bankave, kundër kompanive dhe nuk i gjen as edhe një gjë. Pra askush nuk shkoi të inspektoj. Dhe mungesa e llogaridhënies në këtë nivel nuk ka qenë kurrë ndonjëherë në Shqipëri. Pse ndodh edhe kjo? Kjo ndodh sepse një pjesë e mirë e gjyqtarëve dhe prokurorëve, kur e shohin që kanë ikur edhe gjyqtarë dhe prokurorë të ndershëm, ata e dinë shumë mirë se nuk do ta kalojnë këtë procesin e vettingut. Dhe me që dinë që nuk do ta kalojnë procesin e vettingut, atëherë punojnë si për ditën e fundit. Pra thonë që kur na vi radha ne do ikim. Kështu që hajde futë bjerë dhe vazhdojnë japin mendime të papërgjigjshme nga e cila vuajnë qytetarët dhe kompanitë, firmat e ndërkohë që flasim për shumë momente të paparashikueshme për sistemin e ri të drejtësisë në Shqipëri, duket se befasira ka pasur edhe pas ngritjes së KLG-s dhe KLP-s, me kandidaturat të cilat kanë kaluar filtrin e parë dhe me sa duket tani ka një ngërç të dytë. Këshilli i lartë gjyqësor dhe Këshilli i lartë i prokurorisë janë krijuar me ato debatet e tyre dhe me figurat e kontestuara, siç edhe normalisht atë ndodh, duke se ishte diçka që nuk parashikohej. Por pjesa tjetër, do të thonë për anëtarët që vinë nga sepse Këshilli i lartë i gjyqësor dhe i prokurorisë përbohet nga dy komponentë. Pra 6 vinë nga sistemi gjyqësor dhe i prokurorisë dhe 5 të tjerë vinë nga parlamenti. Ata që vinë nga parlamenti u zgjodhen me gogla. Edhe kjo ishte një nga defektet e vetë sistemit që e prodhuam ne që u morëm me atë pjesë në atë kohë, por tani ata kanë edhe fazën tjetër, pra disa nga kandidatët tyre janë në KPA, në kolegjin e posaçëm të apelimit, i cili pritet që ata të rrëzojë. Por pavarësisht kësaj, ata duhet të ecin. Domethënë Këshilli i lartë gjyqësor dhe i prokurorisë duhet të ecin me ndërtimin e strukturave të reja. Pra filtri kryesor që është duhet që të përmbushet krijimi i gjykatës kushtetuese, që akoma nuk ka një datë. Gjykata kushtetuese formohet me 3 anëtarë zgjedhur nga presidenti, 3 nga parlamenti dhe 3 që zgjedh gjykata e lartë, por gjykata e lartë akoma nuk është krijuar. Pra ka një hije të gjatë në atë që pritet të ndodhë në Shqipëri dhe deri në atë ditë kur të krijohen, sistemi është tërësisht e kontrollit dhe kjo është shumë shqetësuese. Shqetësuese dhe rrezikshme, megjithëse në ndonjë moment krijohet përshtypja sikur ka vërtet shtërim të alternativave të cilat mund të zgjidhen. Jo, duket sikur s'ka opsione adapte. Kaloi një fazë dhe ngelen të tjetra. Shiko, Alba, kur kryua kushtetuta, në miratimin e ndryshimeve kushtetuese në Korik, ishin të parashikuara pothuajse të gjitha hapat që do ndiqeshin. Pjesa që ndodhi mbrapa pastaj ishte e dëmshme, ishte për shkak edhe të mungesës së fortë të besimit politik e njëra tjetra, atëherë u gjetën zgjidhje artificiale të cilat pasollën gjithë këto mungesa, sepse ishte parashikuar që do ikte Këshilli i lartë i drejtësisë, do krijohej KLG-ja. Pra këto duhet të krijoheshin në mënyrë të shpejtë, duhet të ecnin shpejt. Pra duhet kishte një renditje më të shpejtë të punëve që duheshin bërë. Kush është puna e parë që duhej bërë? U krijua vakanca për gjykatën kushtetuese, duhet plotësohet vakanca për gjykatën kushtetuese. U krijua vakanca për gjykatën e lartë, duhet plotësohet vakanca për gjykatën e lartë. U krijua vakanca për kontrollin e gjyqtarëve dhe prokurorëve, duhet plotësohet kjo. Pra edhe dinamika për plotësimin e tyre ka peshën e vet. Dinamika kjo edhe ka të bëjë me faktin edhe të mungesës profesionalizmit nga institucionet që u krijuan. Pra u krijuan institucione të cilët me njerëz të cilët nuk kishin eksperiencë, kishin zero eksperiencë dhe edhe zero kualitet profesional. Për sa i përket komisionit të vettingut e me radhë. Pra, nëse do ishin njerëz të cilët do të kishin kapacitete dhe do të kishin menduar me profesionalizëm të gjithë skemën e realizimit të reformës në drejtësi, ndoshta nuk do ishin me këto 3 gjëra të cilat ishin të paparashikueshme që do zgjatnin kaq shumë. Për të dalë jashtë mureve të institucioneve, por edhe nga loja politike e cila ndërkohë vazhdon, në mungesë të pushtetit gjyqësor, si është sot drejtësia shqiptare për shqiptarët, për qytetarët e këtij vendi? Këtë drejtësia sot është në pikën më të keqe që mund të ketë qenë ndonjëherë. Dhe kjo e them sepse gjyqtarët janë tërësisht jashtë çdo lloji kontrolli. Për sa i përket qytetarëve. Ndërkohë që janë sigurisht në ankthin se do t'i vi radha e vettingut. Dhe mundohen që ndonjë qok mund ta bëjnë diku mund të bëjë një favor politik ndaj forcës që kontrollon pjesën e procesit dhe për drejtësinë për qytetarët dhe për kompanitë është më keq se çka qenë ndonjëherë dhe kjo ndikon jashtëzakonisht keq edhe në gjithë klimën e biznesit dhe në gjithë pjesën e kompanive, tregtisë që duan të vinë dhe të zhvillojnë këtu. Është ndryshe komplet Alba nga rajoni në cilën mu duhet të punoj, por ndryshe nga sistemi që është që ndodhet në Maqedoni, në Beograd apo në Malnezi, pra ku ka një sistem që nuk po them se është perfekt, por ama ka një sistem i cili funksionon, kontrollohet, monitorohet, jep llogari,
Dhe funksionojnë gjithë piramida. Ne kemi sigurisht situatë, ne kemi tërësisht në një hamullit plot. Në optikën tuaj, në këndvështrimin tuaj, duke njohur edhe masat profesionale, në situata si kjo, a ka një formulë që mund të na nxjerrë jashtë këtij ngërçi, që duket sikur rëndohet nga dita në ditë? Duhet të ecin shpejt, me të gjithë përgjegjësinë që kanë çdo komponent, pra me përgjegjësinë që ka Këshilli i Emërimeve në Drejtësi, duhet të propozojë sa më shpejt antarët për gjykatën kushtetuese, duhet të propozojë sa më shpejt antarët për gjykatën e lartë dhe duhet të krijohet sa më shpejt Inspektorati i Lartë i Drejtësisë, që në mënyrë që të paktën të kemi një drejtësi funksionale. Pastaj problemet e tjera që sigurisht i kanë artikuluar dhe kolegët e mi apo ish bashkëpunëtorët e mi, sigurisht ato qëndrojnë nga të gjitha palët. Prej një viti socialimi jashtë politikës në profesionin tuaj, a ja ndjeni mungesën? Ja. Nuk ja ndjeni. Faleminderit që ishit sot këtu. Faleminderit dhe ju për ftesën. Do të rikthehemi të tjera informacioneve duke mbetur tek aktualiteti politik në vend. Kreu i Kuvendit zyrtarizoi orën 10 si kohën e mbajtjes së seancës plenare. Paralelisht me të, do të mbahet edhe protesta e paralajmëruar e opozitës, protestë që i paraprin asaj të 16 marsit e thirrur për te kryeministria. Paraditja ka qenë me zhvillime gjatë ditës së sotme nga grupi parlamentar i Partisë Socialiste deri tek Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, i cili po zyrtarizon postimet e para në listën e kandidatëve për deputet për mandate të cilat i dogji opozita. Në krahun tjetër, Lulzim Basha ka thirrur ndërkohë dhe aleatët në seli për zhvillimet politike të ditës. Deri në këtë moment do të kemi në lidhje live gazetaret tona Marcela Karapanço dhe Elona Gjylmi, të cilat do të na flasin për gjitha këto zhvillime duke na raportuar drejt për drejt nga tereni. Fillimisht do të jemi me Marcela Karapanço në një komunikim të drejt për drejt. Marcela, edhe një herë për teleshikuesit që na ndjekin dhe bashkohen në këtë orë, cilat ishin porositë kryesore të kryeministrit për deputetët pikërisht për seancën e cila pritet të mbahet nesër dhe ka një situatë delikate? Në orën 10 do të nisi seanca Alba dhe deputetët duhet të jenë përpara këtij orari për të shmangur edhe incidentet si herën e kaluar kur zoti Klosi apo Paulin Stërkaj patën përplasje fizike me hyrjen anësore për në parlament. Të gjitha këto do të evitohen, ndërkohë që vetë Sandër Leshaj ka siguruar socialistët se do të ketë masa të shtuara për mbrojtjen fizike të tyre dhe lejimin edhe kalimin e tyre për në seancën parlamentare në mënyrë të qetë pa pasur përplasje me protestuesit, të cilët do të jenë atje për të rrethuar pikërisht edhe parlamentin. Ndërkohë, duhet të shtuar fakti se sot në komunikimin që ka pasur zoti Rama i ka deklaruar se nuk do të lejohen të ndodhin incidentet që kanë ndodhur në seancën e kaluar, edhe pse ne mund të themi se seanca e mbrëmjes që ishte ditën e martë të javës që kaloi ishte një masë e marrë në orën 5 edhe për shkak se socialistët nuk e kishin quorumin për mbledhjen e parlamentit, ndërkohë që seanca e sotme nesërme do të vijojë normalisht në orën 10. Për sa i përket seancës, përveç rendit të ditës me disa pika ku ndër ligjet kryesore Alba është ligji për koncensione, do të jenë sigurisht edhe betimi i 4 deputetëve të rinj, të cilët Komisioni Qendror i Zgjedhjeve vetëm disa minuta më parë votoi me 5 vota unanimisht dhënien e 4 mandateve të dorëzuara të demokratëve në listat të Lëvizjes Socialiste për Integrim, më saktë sot tek pasardhësit e tyre. Kështu mandati i Florida Kërpaçet ju dha Ylli Shehut, për mandati për parim Spahiut në Dibër ju dha Aurora Marës, mandati Edmunda Gjinastos ju dha Enver Roshit në Elbasan dhe mandati Endrit Brahim Larg në Tiranë ju dha Edmond Rushit. Ndërkohë, sot dhe nesër kanë qenë porositë që deputetët të qëndrojnë në Tiranë nga ana e kryesocialistit Edi Rama. Marcela, unë të falenderoj për gjithë të përmbledhjet të detajuar që na solli, natyrisht edhe nga mbledhja e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve me emrat e deputetëve, tek të cilët tashmë pritet të kalojnë mandatet e djegura të deputetëve të opozitës. Faleminderit që ishe me ne në këtë komunikim. Është momenti të zhvendosemi në një lidhje tjetër të drejt për drejt me gazetaren ton Elona Gjylmi nga selia e Partisë Demokratike. Elona, si po përgatitet opozita për protestën e nesërme e cila ka provokuar kaq shumë diskutime? Prej pak minuta Shalba janë mbledhur në zyrën e zotit Basha të gjitha aleatët e tij me përjashtim të zotit Duka dhe zotit Dule. Sonja Kryemadhi, zoti Ndoka dhe zoti Dashej kanë mbritur në zyrë për të përcaktuar të gjitha agjendën dhe itinerarin që do të ndjek opozita në protestën e ditës së nesërme para selisë së parlamentit. Duhet thënë që edhe pse nuk ishin lejen nga ana e policisë së shtetit, demokratët bën të qartë se nuk kanë ndërmend të tërhiqen. Madje janë shpërndarë sot deputetët në përrrethe dhe në zonat e tyre
dikur elektorale dhe po thrasin elektoratin që të mblidhet në seancën para seancës parlamentare. Ndërkohë, në fazën parapërgatitore, kur na ndajnë pak orë nga protesta e nesërme, apriten zhvillime tjera gjatë ditës në këto kampe opozitare për cilat ne flasim, ndonse aktualisht janë në serinë e Partisë Demokratike. Besoj se ke pasur komunikim dhe me përfaqësues të saj, me të cilët ke komunikuar deri në këto momente. Si mund ta përshkruajmë pak më në detaj? A ka një agjendë për ditën e nesërme? Do t'jetë pak a shumë i njëjti itinerar proteste me atë të seancës së kaluar, i vetmi ndryshim do t'jetë tek orari, pasi seanca e datës 26 shkurt ishte në orën 5 pasdite, ndërsa sot i gjithë aktiviteti do të zhvillohet paradite dhe deputetët kanë pasur kohë, siç të thash, të kontaktojnë dhe me elektoratin e tyre, ish deputetët më saktë, me elektoratin e tyre për t'i grumbulluar sa më shumë para selisë parlamentit. Duhet thënë se një pjesë ka qenë mjaft aktive në rrjetet sociale, ata që nuk kanë mundur të shpërndahen nëpër ish zonat e tyre elektorale, duke bërë thirrje nëpërmjet fotove dhe videove që të grumbullohen sa më shumë njerëz. Madje eksponentë e Lëvizjes Socialiste për Integrim kanë shpërndarë dhe video me manuale se si duhet të mbrohen nga gazi i lotësiellës protestuesit, të cilët gjatë protestave të fundit u bën subjekt i ekspozimit ndaj këtij gazi. Elona Gjylmi, unë të falenderoj që na zbardhe pak nga detajet, qëndrimet dhe vendimet që kanë partitë aleate të opozitës pak orë para protestës së nesërme. Ndërkohë, incidentet ku përfshin deputetët dhe ministra në protestën e fundit para parlamentit janë bërë shkak që policia të refuzoi lejen e kërkuar nga Partia Demokratike për tubim ditën e martë. Por në përgjigjen e opozitës akuzohet ministri i Brendshëm Sandër Leshaj se po përdor politikisht policinë, pasi deputetët socialistë provokuan turmën e protestuesve dhe mbi ta nuk u ushtrua dhunë. Policia i dha përgjigje negative kërkesës së opozitës për të zhvilluar protestë para parlamentit në datën 5 mars. Në letrën që policia dërgoi në Partinë Demokratike shkruhet se tubimi para parlamentit është i paligjshëm. Shkak për këtë janë incidentet që ndodhen në protestën e fundit më 21 shkurt, kur ministra dhe deputet u gjendën mes turmës dhe sipas policisë u goditën dhe u penguan të hyjnë në parlament. Për këtë, policia i kërkon opozitës të caktojë një vendodhje tjetër për protestën e saj larg parlamentit. Zhvillimi i tubimit të kërkuar nga Partia Demokratike në rrugën George W. Bush, shëditoria Murat Toptani, lulishtja përpara sallës së seancave plenare dhe sheshi Fanstilian Noli cënon sigurinë e institucionit të rëndësisë së veçantë, pengon hyrjet dhe daljet e anëtarëve të qeverisë, deputetëve, administratës si dhe rrezikon jetën e tyre dhe pengon zhvillimin e seancës. Por në përgjigje ndaj arsyetimit të policisë, Partia Demokratike i ka dërguar një letër ministrit Leshaj, ku thotë se nuk ka pasur dhunë në protestën e opozitës dhe se deputetët dhe ministrat kanë hyrë mes turmës me arrogancë, duke provokuar protestuesit. Është detyrë e policisë së shtetit që të garantojë mbarvajtjen e tubimit duke ndaluar hyrjen në zonën e tubimit të personave të padëshiruar nga qytetarët dhe të politikanëve të lidhur me krimin e organizuar. Sipas opozitës, mohimi i lejes nga policia është i paligjshëm pasi nuk mund të ndalojë një të drejtë kushtetuese si ajo e tubimit, ndërsa ende nuk kanë dhënë shpjegime për dezinformimin e qytetarëve se element kriminal do të përdoreshin në protesta. Të nderuar shikues, ne jemi rikthyer në studion e Ditarit me të ftuarin e radhës të orës 13. Zoti Besnik Baraj, deputeti i Partisë Socialiste, është bashkuar me ne. Mirëdita dhe mirë se vini. Zoti Baraj, një seancë e thirrur për nesër në orën 10, një tjetër proteste paralajmëruar nga opozita para parlamentit. A ka ndonjë element që mund ta rikthejë normalitetin në vend sipas jush? Sigurisht dialogu, qetësia, maturia dhe argumentat në dialog. Tashmë ka një situash një arbitër dhe ne kemi pranuar prej fillimit kur ka filluar demokracia në Shqipëri, arbitri ndërkombëtar luan një rol të rëndësishëm. Dhe Partia Socialiste praktikisht ka ofruar gjithçka për këtë dialog. Deri bie fjala për të zgjidhur atë që është problemi kryesor dhe pretendimi kryesor në vite i forcave politike. Të hartohet një ligj elektoral i cili është pa kontestueshëm.
Dhe Partia Socialiste ka ofruar letër të bardhë, si të thuash, mjafton që këto pretendimet e PD-s të konfirmohen nga organizmat ndërkombëtar, nga ky arbitër që ne kemi pranuar që duhet të jetë i pranishëm. Mirë po, për fat keq, ka ndryshuar pak rrethanat për PD-n, është bërë nervoze, është bërë agresive, unë do thosha që ka dalë jashtë skemës, jashtë institucioneve, dhe kjo lidhet me shumë faktorë. Dhe unë do të rendisja 3 faktorë kryesor që bëjnë që Partia Demokratike të ketë këtë sjellje që është e pa precedent. Ndonë se po të krahasojmë, bie fjala, situatat që ka kaluar Shqipëria ka situata jashtëzakonisht anormale që ka kaluar. Dhe opozita e kohës, kur këta ishin në pushtet, praktikisht nuk reagoi në këtë mënyrë kaq agresive dhe të kalojnë në limit që dalë jashtë sistemit. Bie fjala ka ndodhur këtu gjatë qeverisjes tyre, nuk po flas përpara viteve 2000, kur këto ishin pushtet në atë fazën shumë të vështirë, kaotike të sistemit piramidal dhe të vitit 97. Unë po flasë për vitin 2005-2013 që kanë qenë pushtet. Ndodhi Gërdeci, ndodhi 21 janari, ndodhi problematika e rrugës Kombit, 1 miliard e 300 milion euro bëhen 60-70 kilometra rrugë. Pra, këto akuza ne kemi ngritur vazhdimisht. Ne kemi kërkuar vazhdimisht për certifikimin e zgjedhjeve, thjesht hapen kutit dhe ne asnjëherë nuk kemi lejuar. Dhe asnjëherë ne nuk e kemi çuar në përmend që praktikisht të dorëzojmë mandatet siç kanë bërë këto. Megjithatë, duket sikur historia u përsëriti deri tek ardhja e këtij presidenti krejtësisht për politikën shqiptare. Zoti Baraj, një sinjal ka pasur nga kryeministri për dialog, edhe ju sot po e thoni si alternativën më të mirë për dialoguar me opozitën. Megjithatë, palët opozitare, të gjitha partitë, jo vetëm Partia Demokratike, duken të painteresuara më për dialog. Po, se ka arsye, thash, unë do vazhdoja me 3 arsyet që për mua janë që e kanë sjellë Partinë Demokratike në këtë pozicion. Dua të bëj një parantezë të hap. Flitet për bashkëpunim dhe dialog Palestinë-Izrael. Imagjino, nuk ka dialog midis shqiptarëve. Kjo është domethënë për të vënë kujen. Dhe për të kthyer te këto 3 arsyet që unë mendoj që aty këtu janë përmendur dhe jo rrallë herë, por unë do i përmbledhja në 3. Dhe e para është, ka një faktor ndërkombëtar i cili është interesuar që ku janë ngulimet shqiptare, mos të ketë qetësi, të ketë kaos, të ketë mos marrëveshje. Kjo ndodh në Maltëzi, është provokuar shpesh herë edhe në 2016-ën, ju kujtohet, besoj, kur bëhesh fjalë për një atentat e tjerë. Është provokuar në Maqedoni dhe tashmë po provokohet në Shqipëri. Duket që këta atë spirancën e kanë hedhur në vendin e gabuar, që orientohen jo nga pretendimi kryesor i gjithë shqiptarëve mbas në thënjishit që ne të integrohemi në Bashkimin Evropian. Ky është faktori i parë. Dhe faktori i dytë është një faktor që lidhet me sistemin e drejtësisë në Shqipëri. Ne po vëmë re që qoftë politikanët e majt, qoftë politikanët e djathtë, me ngritjen e këtyre institucioneve, që janë gjithmonë në monitorimin e Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës, dhe biles me ekspertizën e tyre, me ngulmimin e tyre, vjet re një mënyrë sjellje jashtëzakonshme nga ana e PD-s, pikërisht sepse ka frikë që nesër pas nesër do hetohet dhe do gjykohet. Zoti Baraj, pse janë të mbrojtur duke dalë në rrugë? Dhe ka dhe një faktor, po pikërisht ata mendojnë që duke dalë në rrugë, duke dalë nga parlamenti, e përmendi dhe pak më parë zoti Halimi këtu dhe që rastisa e dëgjova, lidhet me kohën e realizimit të kësaj. Dhe sigurisht të fitosh kohë do të thotë, kush e di që ndodh nesër? Mos të ndodh sot, por nesër kush e di që ndodh? Minohet prap i gjithë sistemi dhe ne mund të shtojmë. Po thoni se kjo është një sindrom që po e vuajnë të dyja palët. Unë them që këtu në radh parë vuan PD-ja, por pse jo, ka dhe korrupsioni nuk është një problem lokal. Nuk është izoluar. Nuk është një problem lokal. Dhe ka dhe një arsye të tretë. Këtu lidhet me lëkurën politike të Lulzim Bashës. Lulzim Basha me dështimin në zgjedhjet e ardhshme dhe ai e ka të qartë që do dështoj, sepse edhe kjo mbështetja që ka ai është unë do thosha, është minimale në raport me atë që duhet për të fituar pushtetin,
Lulzim Basha mbas kësaj duhet largohet nga skena politike dhe këtë presion ai e ndjen brenda PD-s. Zoti Baraj, ju vazhdoni dhe flisni për zgjedhje, pavarësisht zhvillimeve, gjithë tensioni, agjenda e mazhorancës për përgatitjen e zgjedhjeve duket e palëkundur nga ana tjetër. Keni zgjeruar asamblet në rrethe, po ngushtoni listën e kandidatëve për bashkitë përkatëse, duke i çuar tek emrat që ju doni. A avionit besoni ju se mazhoranca do të ketë zgjedhje në 30 qershor? Shikoni, ne jemi një forcë politike serioze. Edhe në vitin 2 vjet përpara kur bëm zgjedhjet politike, ne ishim shumë serios në komunikimin me popullin, me elektoratin tonë dhe vijuam ashtu. PD-ja praktikisht ishte çorganizuar, sepse çadra, si thua, kishte çorientuar dhe ata kishin një skenar të ngjashëm me këtë që po bëjnë sot. Unë personalisht mendoj që ata nuk duan të futen në zgjedhje, sepse e thash edhe një herë, dështimi i Bashës do thotë që ai të largohet në shtëpi dhe ai dhe entourazhi i tij praktikisht duhet i lërë drejtimin politik të Partisë Demokratike dhe të opozitës në tërësi duhet e lërë një grupimi tjetër. Dhe ata zotohen se po punojnë aktualisht për një qëllim, zgjedhjet parakoshme. Pra duan të provojnë vetën, duan të futen në një garë. Ata janë gati as për zgjedhjet parakoshme, as për zgjedhjet në këto janë retorika politike. Në fakt ka një gjë që ata ndjejnë që publiku shqiptar, sot në skenën politike, në fushën politike, ne kemi këto protagonista aktorë. Po dal nesër një më i mirë se këta që janë këtu, sigurisht do votojnë për atë. Aktualisht kemi LSI-n, që tashmë është e certifikuar me problemet e saj, kemi Lulzim Bashën dhe entourazhin e tij, që për mua është për të ardhur keq, por në krahasim me atë që ofron Partia Demokratike në tërësi nga pikpamja intelektuale janë shumë inferior me një pjesë atyre që janë larguar ose të atyre që nuk afrohen për shkak të saj, dhe në këto rrethana nuk e ndron ky popull, nuk e ndron të marrë Lulzim Bashën, të heqë Edi Ramën dhe të vendosë Lulzim Bashën. Zoti Baraj, ne të gjithë ose të gjitha subjektet politike në këtë vend flasin vazhdimisht për zgjedhje të lira dhe të ndershme. Realisht, a bëhen zgjedhje të lira dhe të ndershme në një sistem demokratik që duhet të ishte në parim edhe në Shqipëri? Si janë zgjedhjet tona? Unë nuk dua ta nis, unë kam qenë dhe nën kryetari i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve në vitin 96, kam qenë për zgjedhjet lokale. Mbas asaj që nuk certifikoi SBA-ja dhe Bashkimi Evropian ato zgjedhjet e majit, ku shteti në tërësi u vu në dispozicion të manipulimit të zgjedhjet. Policia mori detyrën që të manipulonte zgjedhjet. Shërbimi informativ mori detyrën të manipulonte zgjedhjet. Dhe kjo ishte aq flagrante sa që nuk u certifikuan ato zgjedhje. E njëjta situatë ndodhi dhe në zgjedhjet e 20 tetorit në Thegjashtë dhe pastaj precipituan ngjarjet. Tani vim më mbrapa. Zgjedhjet përgjithsisht kanë ardhur progresivisht duke u rritur nga pikpamja e cilësisë. Kjo lidhesh me stabilizimin e faktorit ekonomik, me një lloj dialogu që ishte arritur ndërmjet forcave politike, por dhe faktori ndërkombëtar luante rolin e vet. Unë po vi tani te zgjedhjet e 2009. A raportet e OSBE-diri dhe gjithashtu edhe faktet publikuara në media të cilat flasin vazhdimisht për blerje të votës në Shqipëri? Padyshim që ka blerje të votës. Ka blerje të votës, por në zona të lokalizuara. Nuk janë blerje të cilat pra këtu blejnë të gjithë aktorët. Kjo s'do të thotë që duhet të tregojmë kusht tolerant, apo jo, zoti Baraj? Sigurisht. Pra, këtu bëhet fjalë për manipulime të cilët nuk ndryshojnë raportet e përfundimeve që janë arritur në zgjedhje. Dhe këtë e kanë konfirmuar në para 2 vjetësh 35.000 vëzhgues, ku ishte dhe Bashkimi Evropian, edhe Shtetet Bashkuara të Amerikës, edhe vëzhgues lokal. Dhe këto tani konfirmuan që edhe vetë PD-ja nuk ishte kontestime. Edhe në ato raste, qeveria teknike kishte një raport që fliste për parregullsi, i cili nuk u mor për bazë në asnjë moment. Gjithmonë ka, edhe do ketë në vazhdimsi. Problemi është shpesh specifike zënë këto. Unë po them vetëm një fakt, që ne jemi shumë më tolerancë se ata. Në 2009 dhe 2011 ne kërkuam të hapen kutit. Nuk na linin të hapim kutit. Ndërkohë, në zgjedhjet që u bën në 2013, në 2000 më mbrapa që u bën zgjedhjet e përgjithshme, ne praktikisht neve i tham, doni të hapni kuti, hapni një kuti. Dhe ata sot nuk duhet të bëjmë një balans për masën e tolerancës. Sot do të flasim për zgjedhje të lira dhe të ndershme realisht. Unë do thosha që ndryshon si nata me ditën toleranca dhe sjellja institucioneve shtetërore ndaj
duke filluar që me protestuesit. E kujtoni ju jeni e re shumë dhe nuk keni në kujtesën tuaj vitin 96, që bënte policia. Ju ndoshta ju kujtohen këto zgjedhjet, domethënë 21 janari. Shikoni sjelljen e policisë sot dhe sjelljen e policisë në 21 janar. U vran 4 veta dhe ishte përgatitur skenari. Unë praktikisht dhe kolegët e mi një pjesë do ishim në Burg. Do ishim në Burg se ne u akuzuam qatë natë, thanë që janë vrarë nga afër, doli mjeku në spitalin ushtarak, janë vrarë me çadra pistolet, me thika me helm, etj. Pra skenari faljush kolegëve tuaj, mediave, të cilët në dritën me diell, si thuash, ata filmuan dhe ne shpëtuam, por fatkeqësia ndodhi. Media do vjoj qëndroj vigjilente edhe në ditët dhe orët e ardhshme. Unë ju falenderoj shumë që ishit sot në studio. Faleminderit. Faleminderit juve. Do të rikthehemi sërish informacioneve duke mbetur në aktualitet. Mbi 20.000 familje janë larguar nga skema e ndihmës ekonomike. Sipas raportit të Shërbimit Social Shtetëror për vitin 2018, kjo ka ndodhur për shkak të mospërputhjeve në deklarim nga ana e tyre. Numri më i madh i familjeve të larguara i përket qarqeve të Vlorës, Kukësit, Shkodrës dhe Dibrës. Mbi 20.000 familje kanë dalë nga skema e ndihmës ekonomike gjatë vitit 2018. Kjo është shifra që bëhet publike në raportin e Shërbimit Social Shtetëror për vitin që lan pas. Sipas të dhënave, përfitues të ndihmës në total janë 51.834 familje dhe individ në nevojë, ndërkohë që 20.202 familje të tjera janë refuzuar nga sistemi për mospërputhje gjatë verifikimit të dhënave. Shërbimi Social Shtetëror bën të ditur se numri i lartë rezultuar me mospërputhje ka qenë për shkak të mosdeklarimit të automjetit, marrëdhëniet me punësimin, mosdeklarim pagash të sakta, mospërputhje të deklarimi pensionit duke mos deklaruar pensionin e invaliditetit në masa të sakta, por mos e shumti ka pasur mospërputhje për shkak të mosdeklarimit të pensionit familjar. Qarku me numrin më të lartë të mospërputhjeve është Vlora, pasuar nga Kukësi, Shkodra dhe Dibra. Do të zhvendosemi me informacione në rajon, betemi tek rezultatet në Malin e Zi. E diela e 3 marsit ishte historike për shqiptarët në komunën e Tuzit. Pas 62 vitesh, ata do të qeverisën të pavarur nga Podgorica zyrtare. Koalicioni Malësia na Bashkon fitoi bindshëm zgjedhjet me rreth 50% të votave. Tuzi shpërtheu në fest në mbrëmjen e së dielës pasi zgjedhjet vendore rezultuan me fitoren e koalicionit shqiptar Malësia na Bashkon. Koalicioni i 3 partive politike shqiptare fitoi 16 vende në kuvendin lokal të Tuzit, i cili numëron 32 vende, i ndjekur nga Partia Demokratike Socialiste e presidentit malazez Milo Gjukanović me 10 vende, Partia Boshnjake me 4 dhe Partia Socialdemokrate me 1 vend. Nik Gjelosha ishte kandidati i përbashkët i koalicionit të 3 partive, Alternativa Shqiptare, Lidhja Demokratike dhe Unioni Demokratik Shqiptar. Sipas rezultateve paraprake, Nik Gjelosha i ka siguruar 3.682 vota ose rreth 50% të tyre. Vëzhguesit i vlerësuan zgjedhjet e së dielës në Tuzë të Malësisë si të qeta, pa incidente dhe demokratike. Zgjedhjet u ndoqën nga afër nga pjesëtarë të diasporës në Shtetet e Bashkuara. Erdhen nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe jashtë kufive të këtij vendit, mos e besoj diku afër 1.000 bashkëvendas tonë për të ndihmuar Malësisë. Votimi u cilësua si historik për faktin se për herë të parë që prej 1957-s u rivotua për komunë të pavarur të Malësisë. Krijimi i kësaj komune vjeshtën e kaluar kur orzoi një përpjekje të gjatë, veçanërisht të banorëve shqiptar të saj dhe diasporës, për vetë qeverisjen lokale të zonës së Malësisë. Shohim dhe zhvillimet ndërkombëtare. Tornado të fuqishme goditën shtetin e Alabamës duke shkaktuar të paktën 23 viktima. Autoritetet paralajmërojnë për rritje të bilancit dhe flasin për dëme katastrofike. Alarm për tornado ka edhe në Georgia dhe Florida. Të paktën 23 vet humbën jetën si pasojë e tornadove vdekje prurse që goditën Alabamën lindore. Autoritetet flasin për dëme katastrofike dhe paralajmërojnë
se mund të gjenden trupa të tjerë. Numri të plagosurve nuk dihet ende. Përpjekjet e shpëtimit u pezulluan gjatë natës për shkak të rreziqeve të kërkimit në errësirë. Tornado më i dhunshëm ishte ai që goditi zonën e Beauregard në Contenly, duke mbjellë shkatërim përgjatë një rripi prej 800 metrash. Pamje të xhiruara atje treguan shtëpitë e mbetura pa çati, pemët e rrëzuara dhe rrugët e mbushura me mbeturina. Erat arritën deri në 266 km/h. Qytetarët u paralajmëruan të qëndrojnë larg zonave të prekura. Dëmët janë aq të mëdha sa do të ndihen për shumë kohë në vazhdim. Shumë njerëz janë bllokuar në shtëpitë e tyre apo në rrugë. Ndihmuam shumë të tillë. Paralajmërime për tornado u lëshuan edhe në Georgia, Florida dhe Karolinën e Jugut. Në Georgia sujit e forta dhe të paktën një tornado sollën ndërprerjet e energjisë, shkullën pemët dhe shkatëruan shumë banesa. Mundësia që Donald Trump të shkarkohet nga detyra dhe të ndiqet penalisht bëhet gjithnjë më reale sipas CNN. Kreu i Shtëpisë së Bardhë akuzohet se ka penguar drejtësinë dhe ka abuzuar me pushtetin. Impeachmenti i presidentit amerikan Donald Trump duket më shumë se thjesht një mundësi teorike. CNN në një analizë shkruan se demokratët do të nisin një hetim për abuzim me pushtetin, që shumë thjesht mund të transformohet në një proces serioz, me kërkesa të mëdha për dokumente nga qeveria Trump, familja dhe perandoria e tij e pasurive të patundshme. Presidenti reagoi për këtë situatë duke sulmuar demokratët dhe CNN. Ngacmimi i presidentit nga demokratët e çmendur është në nivelet më të larta të historisë së vendit tonë, në të njëjtën mënyrë dhe nga media më e korruptuar dhe e ashpër që ndonjë president është përballur ndonjëherë. Kjo erdhi pas një jave në të cilën dëshmia e ish avokatit të Trump, Michael Cohen, cënoi paprekshmërinë e kreut të Shtëpisë së Bardhë. Drejtuesi i Komitetit Juridik të Dhomës së Përfaqësuesve Jerry Nadler, i cili do të udhëheqë procedurat e mundshme për shkarkimin dhe ndjekjen penale të presidentit Trump, i ka ide të qarta. Është shumë e qartë që presidenti pengoi drejtësinë. Ai u referua shumë herë hetimit të Mueller si gjueti shtrigash. Trump u përpoq të mbronte këshilltarin Flynn nga hetimi i FBI-s. Shkarkoi Comin në mënyrë që të ndalonte hetimin për Rusinë. Deputeti demokrat thekson se duhet ende shumë punë për të arritur tek impeachment, por një zhvillim të tillë e shet të realizueshëm. Shohim dhe të rejat nga sporti. Presidenti i skuadrës së futbollit të Kamzës i arrestuar për shkak të dhunës në stadium është shprehur para oficerëve të policisë se penalltia për skuadrën e tij ishte një komplot për ta fundosur Kamzën. Burime pranë policisë së Tiranës, ku Naim Qari u transferua nga komisariati numër 5, thanë për A2 CNN se para oficerëve të policisë ai është shprehur se në momentin kur penalltia u dha në fund të ndeshjes, ai veproi në mënyrë impulsive. Pasi ishte dukur si një veprim i qëllimshëm për të dëmtuar klubin e Kamzës. Gjithashtu mësohet se Qari është shprehur se dhuna ndaj arbitrave është e papranueshme, ashtu siç janë jashtë çdo standardi edhe veprimet e arbitrave të caktuar, të cilët sipas tij ndikojnë në ecurinë e skuadrave të futbollit. Sekretari i Federatës Shqiptare të Futbollit, Ilir Shulku, i bën thirrje autoriteteve shtetërore të marrin masa dhe të vënë para përgjegjësisë autorët e ngjarjes së rëndë në stadiumin e Kamzës, atje ku u godit gjyqtari kryesor i ndeshjes. Në një konferencë të jashtëzakonshme, krerët e Federatës kërkojnë rikthimin e policisë në stadiume dhe ndëshkime deri në ekstrem nga Komisioni i Disiplinës. Kërkojmë nga policia e shtetit ndërhyrjen dhe mbarvajtjen e rendit në stadiume. Kërkojmë prej tyre të kryejnë detyrën duke ruajtur rendin dhe sigurinë publike në stadiume. Kërkojmë nga klubet anëtare që të marrin masa sa më të mira organizative, gjë që ndikon në mbarvajtjen e ndeshjeve. Kërkojmë nga komisionet të jenë sa më të ashpër në dënime disiplinore. Kërkojmë nga organet e drejtësisë, këtë me forcë, të zbatojnë ligjet e shtetit shqiptar për shkelësit dhe bashkëpunëtorët e tyre. Duke qenë se pjesët e mësipërme ne i kemi konsumuar tashmë pothuajse javë për javë, dhe gjendemi në këtë situatë kritike, shikojmë me shqetësim pjesën e policisë së rendit dhe pjesëmarrjen e saj në stadiume si një hallkë shumë e rëndësishme për mbarvajtjen e aktivitetit.
Vëmë re me shumë shqetësim se policia bën një trajtim selektiv të klubeve, duke qenë e pranishme brenda në stadiume në ndeshje që drejtoritë vendore të policisë me shkresë zyrtare nuk i kanë marrë përsipër. Ajo nuk ka reaguar në lidhje me incidentet e ndodhura në stadiumet shqiptare, pavarësisht denoncimeve të FSHP-s. Partizani në volejboll për femra dhe Erzeni Shiaku tek meshkujt janë fituesit e këtij edicioni të Kupës së Republikës. Në finalen e femrave, Partizani triumfoi përballë rivalëve të Mirditës, ndërsa Erzeni mposhti Partizanin e meshkujve në ndeshjen finale. Kupa e Shqipërisë në volejboll ka kurorzuar kampionët e rinj. Tek femrat është Partizani skuadra që ngre lart këtë trofe për të dytin vit radhazi. Skuadra e trajnerit Roland Tarja mundi 3-1 në finale e rivalet e Mirditës, një skuadër pretendente edhe tek titulli kampion në kampionat. Vajzat e Partizanit kishin një marsh më shumë se kundërshtaret në lojë duke u treguar më të sakta në përfundimin e pikëve. Si rrjedhoi kupa shkoi në duart e tyre. Ndeshja finale në sallën Feti Borova u ndoq nga qindra spektatorë që shijuan emocionet e këtij kompeticioni. Ndërsa tek meshkujt fituesi Kupës së Shqipërisë për edicionin 2018-2019 u shpall skuadra e Erzenit. Klubi nga Shiaku u përball në finale me Partizanin sikurse në finalet e titullit në edicionin e kaluar, por këtë herë Erzeni nuk hasi vështirësi. Ata triumfuan pastër 3-0 me sete të mbështetur maksimalisht edhe nga tifozëria e shumtë e ardhur nga Shiaku. Skuadrat mbërritën në finale pas fitoreve respektive ndaj vllaznisë së Shkodrës dhe Tiranës. Kampionët e Shqipërisë ishin dukshëm superior në parket dhe rikthehen kështu tek fitimi i Kupës së Shqipërisë pas plot 20 vitesh. Është momenti të shohim edhe një herë zhvillimet kryesore të këtij ditari. Gramoz Ruçi zyrtarizon orën 10 për seancën plenare të së martës, paralelisht edhe protesta opozitës tek parlamenti. Policia paralajmëroi që të mos protestonte, PD tregon ligjin. Pas 4 kandidatëve të LSI-s, edhe Lefter Maliqi pritet të marrë mandatin e deputetit, dorëzon në KQZ formularin e aplikimit. Në seancën e nesërme parlamentare pritet i bëhet edhe betimi i deputetëve të ri. 2 ditë pas vetë dorëzimit për vrasjen e ndodhur në blok, gjykata la të lirë Ervin Matën, 31 vjeçari, dëshmoi para grupit hetimor se nuk kishte lidhje me vrasjen dhe se ishte larguar sapo dëgjoi të shtonat. E diel historike për shqiptarët në komunën e Tuzit në Mal të Zi, pas 62 vitesh, ata do të qeverisin të pavarur nga Podgorica zyrtare. Koalicioni Malësia na bashkon fitoi bindshëm zgjedhjet me rreth 50% të votave. Zonja dhe zotri, kjo ishte gjithçka e përgatitur për ditarin e orës 13 nga redaksia A2 CNN. Unë ju falenderoj për vëmendjen e treguar dhe ju ftoj të na ndiqni përveç ekranit edhe në rrjetet tona sociale në Facebook dhe Instagram dhe faqen tonë të internetit a2cnn.com. Bashkë ndajemi këtu, por ju vjoni qëndroni me ne.